Shqipet kanë fluturuar nga MMD-u për të zbukuruar sheshet e Bruxellit. Lajmësit e festës shqiptare në kryeqytetin e Europës ka qenë grupi Vatra, që me flamujt, ritmet dhe melodin shqiptare kanë të rrequr europianët drejt qendrës së Bruxellit për të bashkuar ansamblit të këngëve dhe valleve popullore të Shqipërisë. And music of Albania! Është hera e parë që sheshi i madh i Bruxellit vishet pothuajse tërësisht kuqezi. Dhe nuk bëhet fjalë për cilin do shesh. Sheshi i madh i Bruxellit është një nga sheshet më të bukura në botë, pjesë e trashëgimisë botërore të UNESCO-s që prej vitit 98, që vizitohet nga qindra deri mijëra turistë në ditë. Ka qenë përzgjedhja e festivalit Balkan Trafik për të hapur edicionin e 8 të tij me ansamblin e këngëve dhe valleve popullore të Shqipërisë. Kërcimtarët shqiptar kanë zbritur nga skena për të sjellë vallin shqiptare në gjirin e publikut dhe banorët e Bruxellit dhe turistët janë bashkuar shumë shpejt vargjeve të shqipeve. Grupi tjetër që përfaqëson Shqipërinë këtë vit është grupi polifonik Jonianët dhe Saze. Ansambli popullor i këngëve dhe valleve, si dhe grupi Jonianët dhe Saze, do të performojnë për gjatë 2 ditëve në 2 dhe 3 maj në Balkan Trafik. Përfaqësimi i tyre në këtë festival është mundësuar nga ambasada e Shqipërisë në Bruxelles në përkujdesin e ambasadorit Ilir Tepelena. Ndërkohë që performanca e grupit të kërcimit Vatra në sheshin e madh të Bruxellit është mundësuar në përkujdesin e kryetarit të shoqatës Vatra Ahmet Gjana dhe koreografes Aisha Morina. Edicioni 8 i Balkan Trafik me muzikë, kërcime dhe filma të vendeve të Ballkanit zhvillohet nga datat 1 deri në 4 maj në Pallatin e Arteve të Bukura në Bruxelles.